Unë jam Sadik Abdirejmi, vinë nga Tetova, dhe që nga fillimi në rjetin e stepit kam qenë i kyçën si u dhe rëfys profesional, dhe që nga fillimi bashkërisht me gjithë lojtarët kyç që kanë qenë gastronom, hotelier dhe agjencione turistike të Tetovës dhe të Elbasanit, jemi munduar që të zhvillojmë një produkt të përbashkët turistik që do shërbej në pjesën e Shqipërisë edhe në pjesën e Maqedonisë. Dhe deri në fund do të mundohemi që të bëjmë më të mirën, dhe për gjithë ata që do kenë interes që të vinë të vizitojnë këta zona, Shqipëria dhe Maqedonia të jenë më të dukshëm në hartat e tyre turistike. Regioni izobilova so jedno najkvalitetnije te proizvodi belo to sirenje, to je naše to belo sirenje, da kažeme. Za žal, последните години се во поголем тренд на опаѓање на производството на сирење како понуда. Во ресторанот исто нудиме, значи овој регион располага со големо количество на врган од печурката. Тоа исто како понуда го нудиме како локален производ во нашиот ресторан. Имаме многу производи како сладка, сокови, джемови од диви овошки кои ги собираме ни самата природа. За жал, луѓето се иселија и има, значи, изобилство овошки кои може да се соберат, да се преработат и да се направат добри производи за понуда, кои ги продаваме, значи, исто као теглички, као поклон. Може да си го купат гостите, да си го однесат со себе и тоа ни носи голема ресурса на средства за обстанување, да кажеме. За време на проектот се стекнав со доста пријатели со кои што и ден денес соработувам, комуницирам и се дружам. Од тука се вроди идеја за хостел во Гостивар, така да изминатите 6 месеци веќе работиме хостел кој што го посетија многу туристи и истите туристи се сладат на убавините на нашиот ресторан, на храната која што ја нудиме, а исто така и на убавините на градот Гостивар. Си Антари Редит Степ, такова шум бизнесмен га зона е по логот, на та цилен на лифин башкунин дркофитар. Ne përpunojmë me aktivitet për të rritur turizmin në zonën tonë dhe në zonën e Pologut, të cilat mund të kënaqim turistët me shumë pasuri natyrore dhe ushqimore. Ky projekt është një mundësi e shkëlqyer dhe për të rritur ofertën e shërbimit turistik në këto dy rajonet, Pologut dhe Elbasanit, për të promovuar bukuritë dhe vlerat që kanë dy rajonet, e Pollokut dhe Elbasanit, të shumë të pasura me trashëgimi kulturore, me natyrë, me histori. Padyshim që rajoni Elbasanit, rajoni Pollokut, ka disa resurse natyrore, historike, goxha të mëdhaja dhe të pazbulura. Falë projektet Bashkimit Evropian, po financohen, janë dhënë në duke këto pjesë dhe falë bashkëpunimit, rrjedhimit të stepit, duke dhënë institucionin në punë, ojë thëllë lokale, gjitha bashkë, për i vend për i grupojnë, për i vend në duke të pjesë. Ti përshtasim e marketingun e kohës, o tregut tonë që duhet ti përshtatim i kohës. Janë dhënë në duke disa bukurinë natyrore, si që kemi në rastin e urës të Kamarës. Êshtë një ndër pikat më të bukra që ne kemi, është pjesë e vijës e Egnatia, rrugës e Egnatia. Gjithashtu ne kemi goxha resurse tjera në qarkun e Elbasanit. Duhet i të përshtatemi duke krijuar një marketing, duke krijuar paketa të përbashka, që turistët kur të vinë të kenë një mundësi të shikojnë sa më shumë të bukurie dhe të përshtatemi sa më shumë kohës. Normal, bashkëpunimi ka qenë shumë i frytshëm duke bërë trajnime të përbashkëta, duke shkëmbyer eksperiencat midis dy rajoneve. Rajoni Pollokut ka erdhur këtu në Elbasan, ka marrë eksperiencat këtu, ne kemi shkuar në Tetovë, në Pollok, kemi marrë ato eksperiencat tona. Kemi dhënë eksperiencat tona gjitha përbashkët.